8 marë si siel në kjendër të vëmendjes luftën e grave për barazit dhe drejtësi. Në Francë, ato e kanë shfrydzuar këtë dit për të protestuar. Aktivistët francez për të drejtat e grave umblodhë në Paris për të marshuar kunder seksizmit dhe dhunës. Në sheshin e Republikës u shpalos një banderole madhe ku shkruhej, ndalo vrasjen e grave, pasi si pas Ministrisë të drejtësis 90 gra u vran nga bashkëshortët e tyre. Kancelaria Gjermane Angela Merkel në një mesaj për të uruar gratë tha se në këto ditë të vështirat të pandemisë kërcenohet barazia gjinore në të gjitha sferat e jetës. Ne duhet të sigurohemi që pandemija nuk po në rikthen në stereotipet e vjetra e gjinore, që me nduam se i këshim ka përcuar. Êshtë e papranueshme që Gratë luaj një rol vendimtar në mbështetjen e në son, por në të një të, një të nko nuk marrin pjesë në mënyrë të barabartë në vendimet të rëndësishme në politik, ekonomi dhe shoqëri. Qështjet e punës dhe kujdesit ndaj fëmive edhe për shkak të mësim dhënjes online gjatë pandemis kanë rënë më tepër mbi shpatullat e grave. Grumbullimet për rastin e 8 marsit këtë herë kanë qenë më të pakta edhe për shkak të pandemis.